Zoti Wanderpool në bazdite, Zoti Wanderpool në bazdite tha që nuk ka çelje negociatash pa shkuar përpara drejtësisë, njerëzit e përgjuar që po bëjnë krim zgjedhor. Tani me kë kanë fjalën? Me ty? Që në këtë karikë apo jo? A e kanë natëm me Kutufon? E kuptoj vezhe. Jo, e ka përfaqësuar si grupi i drejtësishëm parlamentar. Edhe të shtetin më të fuqishëm e Europian që ka në dorë fatet tona. Po mirë, Vanderpooli edhe një herë këtë tha. Po. Tani, për mbi pulin, që tha ty, sot Komisioni e Evropës dhe Komisioni... Gjo të të shpjegoj një dy gjëra në politikën e jashtë. Komisioni Evropian Komisioni Evropian janë majordomët. Wanderpooli ishte zoti i shtëpisë së vendos. Nuk e di pra. Ky Komisioni Evropian ka 3 vite rresht që të jep ty okein për çeljen e negociatave. Qytetari tër kryeministra e prezidentit. Po nuk e ke kuptuar po ja pse jemi në këtë gjendje pra. Faleminderit shumë. Edhe në vend të ti shan kryeministra, shan politikanët kam 30 vjet që jam këshilltar tuaj dhe pastaj tuaj. Shumë mirë, pandaj i lartë. Ka mbaruar, ka mbaruar. Shkolt.